Ashtu si që dhe sinoptikanët kishin parashikuar, kjo është java më e nxehtë e vitit, ku temperaturat kanë kaluar vlerat mbi 40 gradë dje dhe sot. I nxehti afrikan që ka prekur gjithë vendin ka përfshirë dhe qytetin e Durrësit. Rrugë me më pak njerëz, sheshe gati të zbrazëta dhe rrugë pa gjelbërim. Është kjo panorama që shfaqet në Durrës pas mesditës. Punimet e kryera vitit e fundit kanë betonizuar krejtësisht qytetin, çka bën që vapa të ndihet edhe më shumë. Pak njerëz shihen nëpër rrugë dhe të gjithë mundohen të ecin apo qëndrojnë në të paktat hije që ofrojnë vetëm lokalet. Kamera e televizionit Adrianet përcjell sot imazhet e marra në qendër të qytetit në sheshin Liria, ku vihet re prezenca e pakët e njerëzve. Sot po ju përcjellim dhe pamjet e dikushme të këtij sheshi, ku shihet qartë gjelbërimi. Prania e lagështisë së lartë në ajër bën që nxehti të ndihet edhe më shumë në disa zona të ultësirës perëndimore. Temperaturat e ajrit mbeten të larta si në mëngjes edhe në mesditë, duke u luhatur në vlera ditore nga 19 deri në 40 gradë Celsius, sipas parashikimit. Qarqet më të prekura gjatë ditës së djeshme dhe të sotme kanë qenë Berati, Elbasani, Gjirokastra, Tirana, ku termometri ngjitet mbi 40 gradë Celsius. Temperaturat e larta të këtyre ditëve janë krijuar si pasojë masave ajrore me origjinë nga Afrika që po prek pellgun e Mesdheut.